Jemi këtyr në studio, e kemi mbushur studion plot me kunguj të bukur, portokalli, edhe pak si në gri, dhe ndërkohë kemi një mikesh që na ka mbritur në studion tonë, është nutricionisti Angelita Ferollari, mirëserdhë Angelita. Dhe do të flasim pikërisht për kungullin. Jemi në sinën e kësaj perime, duke sikur është simboli i vjeshtës në fakt kungulli, kështu që ke mundësi ta përdorim për gjithçka, për në ushqime, receta nga më të ndryshmet, edhe në dekorime, madje kemi edhe një festë përpara që është festa Halloweenit ku sërish simboli është kungulli. Kështu që shumë gjëra mund të bëhen me kungujt. Ne do të flasim për ushqimin, si mund ta përdorim ato në dietën tonë ushqimore, do të kemi edhe tre receta të ndryshme që do t'ju propozojmë me materiale xhiruara, por ndërkohë flasim pak për vlerat e kungullit. Engelit, është koha tani dhe duhet ta përdorim apo jo? Po, është stinës, është zarzavati stinës, sepse hyn në grupi zarzavateve. Është pak kalorik, kungulli ka 100 gram ka rreth 26 kalori, që sepse pjesa më të madhe ka ujë, ka për pak përqindje të përbërëse makro ushqyes, këto që janë dhe kalorik, domethënë ka pak karbohidrate, mund të ketë 1% karbohidrate, ka shumë pak proteina dhe s'ka fare yndyrë ndërkohë. Që këto e bëjnë dhe pak kalorik. Ndërkohë që ka është dhe shumë hidratues, sepse rreth 95% e ka ujë të përbërjes vetë. Por është i pasur me vitamina dhe me kripra minerale. Vetë ngjyra e kungullit është gjithaj verdh, i kuqë, diku më shumë, diku më pak, është cila është gjitha vitamina A dhe beta karoten. Që funksionon si një antioksidues shumë i fuqishëm. Dhe sa i bukur është si frut, mua më vjen keq nga njerëz që e përdorin ato shprehje si kungull, është si kungull, është si kungull. Është bosh, është kaq i bukur. Sa i vjen më qartë. Po. Jo, është vërtet shumë i bukur me atë ndëshkrimi. E bën dhe pjatën shumë të bukur dhe që e bën edhe më të ngrënshme dhe më tërheqëse për shijen dhe edhe për pamje normalisht. Mirë, ne do ta kombinojmë bisedën sot me Angelitën edhe me tre inserte, pra tre receta të ndryshme me kunguj. Fillimisht do cilim një salat. Është salat me kungull. Në këtë bashkëpunim, në fakt, unë dua të falenderoj shefin e kuzhinës Julis Guro në restorant Millennium, i cili ka përgatitur këto tre receta shumë speciale vetëm për ne. Sjellim të parën që është pikërisht ajo e salatës me kunguj. E ndjekim. Përshëndetje, Rudina. Unë sot do t'ju tregoj tre receta me bazë kungulli. Pjata që unë do të përgatis është një salat, bushjen e luleve të kungullit dhe ingrediente tjerë të cilë do jenë shoqërues të pjatës. Vazhdojmë me kremin, me mbushjen e luleve të kungullit, ku për të cilin e do na nevojitet t'i kalojmë produkte në mikser. Vendosim sasinë që ne na nevojitet në një qese pasqërie, pasi kemi mbushur, përpiqemi që majën ta kemi mbyllur që të mos gjatë pjekjes mos na dalë tepër djathi. Piper, kripë të trash, vaj ulliri, uthull molle dhe erza të pesta. 180 gradë. Si që shohim që kungulli është gati. Ne do të përgatisim një dressing ose një sarsh le të themi ku baza është lëngu i kungullit, vaj i ullirit dhe uthulli i mollës. Dhe në momentin që pjata është gati për të shërbyer, ne marinojmë sallatën për të plotësuar dhe kombinuar pjatën. Freskët e shishme, e mesë, e ushqyeshme, gjithçka e ka. Ishte shumë e bukur, shumë e shishme duket, sepse është ndjellëse dhe edhe shëndetshme njëkohësisht, sepse edhe dressing që kishte salata ishte përsëri me bazë lëngu kungulli që e bën akoma. E në përgjithësi ku rekomandohet për shembull që ne të ushqehemi shëndetshëm, një nga këshillat është që të përdorim ushqimet e stinës, pra të përdorim frutat dhe perimet e stinës, gjë që do të thotë që ato kanë shumë më pak shanse për të qenë të modifikuara, të kenë kimikate e kanë atyre, sepse kanë kohën e tyre. Nuk humbasin në vlera, ishte më të plota. Në një mënyrë ruhemi, pra duhet të konsumojmë gjithmonë ushqimet e stinës, pra frutat dhe perimet e stinës. Kungulli është pikërisht e stinës së vjeshtës, kështu që edhe prandaj duhet të fiksojmë mirë këto receta në mënyrë që t'i aplikojmë sa më shpesh. Ky lloj kungulli është në fakt i ëmbël apo jo? Se kam parasysh byrekun me kungull, i cili me këtë lloj kungulli i cili del i ëmbël. Është pak i ëmbël, por nëse mandi mund të bëhet dhe
i ëmbën me sheqer normalisht, mund gatuohet edhe me sheqer kungullin, pastaj në varësi të shijeve, por që ka një shije shumë delikate. Është pak i ëmbël, por është delikat gjithsesi dhe në një byrek me kungull, me krip, jo me sheqer, është shumë i mirë. Ne na pëlqejnë shumë klientët tanë në fakt. Byrekun me kungull, me këtë lloj kungulli. Unë personalisht preferoj edhe kungullin tjetër. Këtë kaq të ëmbël, me thënë të drejtën, nuk e preferoj shumë, kurse në gatime të tjera, ajo supa me kungull për shkak që edhe mund ta servirësh më pas edhe me kungullin në vetvete. Por ne kemi materiale shumë bukura që do të shfaqim pas pak sërish në bashkëpunim me Julin që e prezantuam dhe pak më herët. Çfarë mund themi tjetër për kungullin Enkelejt? Referuar edhe një herë vlerave ushqimore. Kungulli është pak kalorik, ka njerëz të cilët kanë sëmundje të ndryshme që ndoshta i rekomandohet të trajtohen me këtë. Është pas patjetër, është një hidratues shumë i mirë dhe duke qenë hidratues shumë i mirë, të gjithë personat që kanë probleme me hipertensionin kanë dhe krypa minerale që krijon dhe një lloj ekuilibri të krypa minerale që është edhe problemi i hipertensioneve. Ka është i pasur me magnez, ka kalium, të cilat janë shumë domosdoshme për shëndetin ton. Duke qenë pak kalorik, është i rekomandueshëm për të gjithë personat që kanë probleme peshë, që kanë probleme sëmundjesh, sepse në një farë mënyrë ndikon edhe në ruajtjen nga mbipesha dhe obeziteti. Është një ushqim shumë i mirë për të trajtuar edhe problemet e peshës dhe të mbipeshës dhe të obeziteti. Unë kam lexuar dhe nuk e di se sa është saktë, sepse kjo puna e burimeve ku i marrin, po edhe për fertilitetin influencon, thonë që kungulli fertiliteti, shëndetin e syve dhe përmirëson metabolizmin. Nuk mund t'i bëjmë që t'i japim vlera mbi ato që ka normalisht, sepse të gjitha varen në kuadrin e një diete të shëndetshme. Të gjitha ushqimet e tjera, të nëse ham vetëm kungull, edhe po kemi pjesën tjetër, nuk kemi bërë asnjë lloj gjëje. Ka vitamin A, kështu që është mirë dhe i bën mirë edhe problemeve të syve, të shikimit, sepse beta-karoteni është një element që ndihmon dhe që është pozitiv në problemet e syve. Edhe metabolizmin që absolutisht, duke qenë një i pasur me krypa minerale dhe edhe me vitamina, ndikon në shëndetin e përgjithshëm të gjithë trupit. Kështu që nuk mund t'i vëm gishtin që po të hash kungullin, do rrisni probleme. Le të sjellim ndërkohë një tjetër material sërish të Bëhet e këndshme edhe për fëmijët. Edhe për fëmijët. Bëhet e pranueshme edhe për fëmijët, sepse janë ngjyra, edhe janë më atraktive. Që e bëjnë më atraktive edhe për fëmijët. Për të ngrënë ato supën që i kanë shumë të vështirë në fakt. Për të marrë salatat është një formë shumë e mirë për t'ia bërë të pranueshme fëmijëve. Supa ne pam një recetë supe këtu, po për shembull mund të kombinohet edhe me gjithçka tjetër apo jo? Unë të fëtën dhe zarzavate të tjera, një qik patate, karot, qep, patate që nuk e, zarzavate që janë edhe neutrale në erë, në aromë dhe në shqie, që mos e mundin shqie në kungullit dhe aromën e kungullit, se kungullit ka aromë, po e ka të letë dhe nuk e ka shumë të fortë, që është delikat në... Në Shqipëri, kungullit ku kultivohet zakonisht, në cilat zona kryesisht? E ke iden? Në gjithë Shqipërinë në gjithë kungullin, në Shqipërinë e mesme e gjejmë pa fund, në Shqipërinë e jugut e gjejmë pa fund. Ka qenë pak i përdorshëm, në fakt, e përdorim më shumë vetëm në zonë në formën e byrekut. Të jemi sinqertë, unë nuk e kam pasur qef, sepse byreku në ëmbël nuk e kam dashur asnjëherë, por që me tashim është zbuluar edhe në kulinari
përdorimi i kungullit normalisht, janë shtuar recetat, sepse është më i kërkuar të shi kungullit në treg. Ndërkohë, përveç kungullit në vetvete dhe tulit që kungulli ka brenda, rekomandojnë shumë edhe farat e kungullit. Po, edhe farat janë të konsumueshme. Janë të shëndetshme, janë shumë të pasura me magnez, kanë kalcium, kanë dhe yndyra të mira, por janë pa kalorike, kështu që si në kuadrin e gjithë farave. Duke qenë sepse kanë yndyrna dhe rekomandohet të ruhet më. Sa sjell në ditë për shembull që do të rekomandoje ti për mund të konsumosh farave të kungullit në ditë? Midis vakteve ose një vakte. Sa për shembull një grusht? Për të themi 50 gram, po, një grusht mund të jetë vegetar grusht ose jo gjithë qesën, jo gjithë qesën se marrin qesën edhe para shkon rreth 400 kalori. Vetëm kur i japim, domethënë numërojmë kokrat e fundit, mbledhim të fundit, gjykurmojmë aty edhe nuk na shojnë syt, pra nuk kemi mas. Mjafton një grusht thotë Angelita dhe ajo është rreth 100 gram fare, 440 kalori, që është një sasi goxha e bollë, shkon rreth një vakt hipokalorik. Është qartë. Mirë, përveç farave të kungullit, kemi lulet e kungullit gjithashtu. Edhe ato janë shumë. Edhe lulet e kungullit kemi parë që kohët e fundit ka filluar të përdoren shumë në receta, janë këto shefat e kuzhinës të talentuarit të njohurit me emër që kanë filluar dhe kanë futur lulet e kungullit, e duket sikur tashmë janë edhe masivizuar. Është bërë thjesht të gatuar lulet e kungullit. Më parë i gjeje dhe nuk si shkon te mendja e përdorur normalisht. Kur shkonim bënim në pazar e kërkonim çuditeshin që i kërkonim lulet e kungullit, tashi nuk i gjejmë, shkojmë kërkojmë dhe nuk i gjejmë ose janë shitur. Po, sepse tani kanë filluar të përdorin, kanë mësuar. Janë shumë të janë të shishme, janë kanë një shije shumë delikate në gatime. Por dhe kthash është pamja, kanë ngjyra shumë të bukura që bëhet shumë atraktive dhe bën shumë të këndshme pjatën dhe nga këndvështrimi vizual përveç se i shijes. Lulet e kungullit si gatuan, si përgatiten? Ne zakonisht i bëjmë të mbushura, të mbushura në forma të ndryshme ose me gjizë, mbushet pjesa brenda e lulës. Pjesa e brendshme, me gjizë, me arra, ose me pulë, me filet të pulë të grirë. Gjithmonë i pjekim në furrë. Ka dhe forma që bëhen të peskuqura me miell, me vezë, në forma të ndryshme që bëhen pastaj pak më shumë kalorike, por që pjesa e shëndetshme jemi ke mbushja me në furrë, me elemente të ndryshme që si mas dëshirave. Lule kungulli në furrë, që është një recetë e lehtë dhe e këndshme dhe shumë prezentabël, ndërrohesh me një pjatë të tillë. Do të sjellim këtë herë një tjetër recetë, por këtë herë pra do të jetë një mbëlsirë. E përmendëm që mund të gatuhet edhe me të ëmbla, me sheqer kungulli në vetvete. Sërish shef Julis Guro ka përgatitur për ne një ëmbëlsirë me kungull. E shohim. Pjata që unë do të përgatis tani është një ëmbëlsirë mush me kungull. Vazhdojmë të presim kungullin, e pastrojmë nga pjesët e tepërta, e presim kubik të vegjël. Mund i shtojmë edhe një shkop kanele për aromë. Siç e shohim që kungulli është gati. Krem djathi dhe pak qumshin e arës kokosit. Në basë si mbaron procedurën e gatimit të mushit, ne vendosim për disa minuta në frigorifer që ajo të mpikset dhe me pas me ta shërbejmë atë. Kremi është gati, presim pak nga keku i gingerit dhe erëzave të freskëta. Këto janë farat e kungullit, të cilat po i përdorim për pjesën e mbërësirës. Siç e shikoni, pjata jonë është gati. Sa e bukur, a e servir shumë këndshëm. Shumë e bukur. Duhet të jetë edhe shumë e shijshme, një mbërësirë shumë e fortë, e lehtë dhe lehtë. Dhe me aromë të mirë nga përbërësit, ndjehet. Por variant tjetër për shembull mbërësirë me kungull, cila mund të ishte? Po mund bëhet me një kek me kungull, siç bëjmë zakonisht, ose krem, tort me krem kungulli. Nuk pare kam përdoru shumë në mbërësirë, të jemi sinqertë. Por është një ide bukur për ta aplikuar. Më pëlqeu shumë si ide. Kungulli sa jeton nëse ne blejmë për shembull një kungull në shtëpi dhe e mbajmë dhe ruajmë për ta përdorur dikur në fakt gjatë këtij sezoni? Zgjat në fakt, në varësi nëse nuk ka ndonjë dëmtim, mund të shkojë edhe gjithë stinës dimrit. Unë
Kryesisht ne i marrim dhe i ruajmë normalisht gjatë gjithë kohës. Nuk ka nevojë për frigorifer, pra rinë jashtë. Jo, rinë jashtë. Por dhe mund të ruhet dhe i ngrirë. E qëron dhe atë variant i ngrirë. Atë pjesën e kungullit të brendshme e ruan ngrirë në frigorifer dhe nuk e gjen asgjë. Madje ka një, un kam përshtypjen që kur mbahet madje në vite që rekomandohet, ai boshatiset nga brenda, thahet nga brenda. Patjetër, fillon të hanë. Mbetet, po, dhe mbetet vetëm. Por që bën një sezoni për mund të ruhet për disa muaj, nuk. Dhe nëse nuk ka probleme të dëmtuara të lëkurës, mund të shkojë edhe më gjatë. Kështu që sugjerimi i ditës së sotme edhe për gjatë gjithë këtij sezoni është konsumimi i kunguive, sepse janë të shijshëm, janë pak kalorik, të shëndetshëm, kështu që na bëjnë mirë edhe jemi të sigurt mbi të gjitha që janë po, janë shumë të pastër, le të themi se çdo frut apo perim e tjetër që ne mund të konsumojmë dhe që nuk i takon kësaj stine, kështu që më mirë të përqendrohemi këtu edhe të shkrim gjithë talentin ton në gatimet me kunguj. Të falenderoj shumë Kelida që ishe këtu. Ishte kënaqësi që të pata. Faleminderit. Se mi reklama, se mi shpejt.